Mirë, jemi e rikëthyë, drejtë për së drejti, kam në studi e pse në lezin, e ishë antar i këshidit kontar, nëse nuk kam priashtuar dhe ishë kandidat për kretartë partijës demokratike. Falim që jemi në studio, e lezin. Mirë se u gjitha. Tani ju keni, kandu... keni kandiduar njëherë për balë, Belishës më zgaboj. Po, kandu... po, vitin e kandum. Po, vitin e kandum. Tani, pritet këtë zgjede, pritet të, të rikëthet basha, do të kandidoni së rishë? Jo, ja, shë, kam një pozicion të prejrë përsa e përket frujmës shumicës edhe shumicës evidentuar. Një më nuk e kam qytë një shumicë të evidentuar. Nuk e kam, dëmë nuk është qeshtja mes berishës dhe bashës, po është qeshtja mes faktit që një parim me cilin funksionon demokracia që është parimi shumicës që është i dytyrushëm për të respektu nga, nga gjitha palet. Nëse nuk respektohet, pas taj në rëmujet politike si që pëndodhë. Dhe një më dhjetë ka qenë i evidentuar me kandidatë me, me delegatët e asaj kohë që ishte e, majoranca me më shumë se 4.000 sa vota anonte nga krau i zotit Berisha në atë kohë, po o, që po, në, në, thelbin është... vet, në thelbin e vetë, në thelbin e vetë, kishte fokus e, ndryshimin e gjithë modelit e, basha që kishte me cilin kishë funksionu në partia demokratike në atë periud. Ndërsa 18 dhe të, të ori, kuptohet ishte një kuvend i cili duke edhe nga numrat, po duke edhe nga, po verifikojë kolaj nga përmbatja që nuk e kishte e që ishte e dhe nuk mund funksionosh e, si minerancë në drejtimin e një partije. Kur pakica pasaj u mundohë të, të, të ushtroj të ushtrojë kredencialet e shumicës, ndodhë pas fillon, fillon si, e, ndërtojnë situatat të tila krizash që e, tani, si shpo ndodhë të ashim partijin demokratike pa, që se mërvesh më i pari dytin. Tani, partijin demokratike shvendosë të do hapet garë. Aty pritet të garoj, jo me shumë gjasa, por Zoti Basha do të garoj. Nuk e dinë se do të ketë edhe edhe kandidat të tjerë. Si shikoni ju këtë gazet? Nuk është që, institucionale kjo që do të tentoj të bëjë Zoti Basha dhe, dhe nuk është institucionale as ato që kanë bërë më përpara uh, pasardhësit e Bashës. Nuk është institucionale për faktin sepse ato nuk kanë struktura, duke nis nga antarësia të përcaktuara, nga Këshilli Kombëtar, ku vendi kombëtar, Këshilli Kombëtar, deri te kryesia. Dhe partia funksionon me institucione, është detyrim kushtetus, ligjor, statutuar, dhe po t'i referohesh këtyre fakteve dhe të shkosh në dyrët e gjykatës, mm -hmm. dhe të shpjegosh se si e situata, kuptohet, ato do të vendos një përshkrije në kësaj force politike. Kështu që ajo që farë po ndërton Zoti Basha. Mm -hmm. ato, far ndërtoj, Zotit Basha, ajo që farë ndërtoj, që a ndërtuan pas arcit Zotit Basha, s'pari nuk është institucionale, nuk është parimore demokratike, s'dyti institucionale dhe statutuore. Këshu që ajo që ato po bëjnë është një dëmën veprim që pa, pa tjetër që nuk ka se si të legjitimohet dhe nuk ka për të legjitimu nga shumica në partinë demokratike. Nuk përbën pa sens. Ndarja është evidente, thonë ju, në dy nuk kampet e, e opozitës, se kemi dhe grup në rritë në një një një. Ndarja në këto e kanë shi. Sh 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 në partinë demokratike gjithmonë, po të këtë figurat lartë, ato dhe mund të kryojnë edhe rrymë shumë në qovë, se unë do rria 8 vjetën në kryetë partisë demokratike, pa tjetër do kisha një pjesë më shtets, sepse më ndërto kam ndërtu mardhanit e punës dhe gjithë mardhanin politike, mrena partisë, shumë që kjo është normale, po dretuzve nuk, nuk ju lejohet parimisht që ta bëjnë këtë, ta, ta përdorin në fund të të djeqarit mandatit, të marinit një mandati, unë të, të, të ushtroj e, gjitha autoritetin që kam fitu pikrisht për shkak të zistencës ti me në kryet partiz dhe për ta përdor për ndarë fraksione. Lezi, ku shë zgjidhja? A shë zgjidhja largimi edhe i berishës, nuk largonë vetë, edhe, edhe i bashës që të kemi një, një Duh, parti demokratike? Dy terma, dë terma që përdoren edhe konfuzojnë gjithë opinionin për mm -hmm. mu janë tem, termi i përqarjes dhe termi i largimit. Termi i përqarjes do të, të asilë situatën në, dë në një këndvështrim tjilë, që partia demokratike është në këtë fazë, po? krize, pikrish se u përqa, pat një përqarje mes dy kampe, dhe jo nuk është e vërtetë. edhe kur dy kampe të ishin bashkë partia Or, demokratisht, është, isht, isht, është në krizë, është në krizë dhe dekompozim si, mung si mungese funksionimit regullave. Pra, Ska është, pasu regula asë në kohën e berishës? Në kanë po thyë më burë dhe që në kone e berishës ka pasë regula, pak të nana formale kanë funksionu halkat institucionet. Në kohën e zotit basha e më pas, nuk kanë funksionu institucionet. I është dhënë këj mesaj opinionit publik, që ne 1.900 veta mund t'i nëmërëm që në dhjetorë 2018, 1.900 veta i nëmërëm për 5.000. Po në momentin që ti i jep opinionit demokrat dhe, dhe opinionit publik të mesaj, që ti manipulën hapur, Ti po akuzon e diramën që po në manipulon në format të rëthorta. Ju jo të manipulosh hapur, ti i ke dhe një mesaj që kjo parti nuk funksionon me regula demokratikë. Dhe këto uh, thyri regula që kanë që partin demokratike mm -hmm. dhe kanë zbej gjithë institucionet. Në 14 majtë, ishte një mesaj i qytetarve se nuk është vjedhën gjithë Shqiprim, si që uh, pretendohet pra që thot që do ditë zoti di Berisha në kanë vjedhur. Mund të këtë pasë më përgjëmë. Si shkuptim ka vjedhë, se du të asë për opinionin publikë. O pra, publik. këtë për, do më thënë, më 14 maj, ishe një plak që mori opozita, pra edhe partia demokratike me i 100, me 100, 1.000 apo 3.000 vota, edhe, le temi, bashkë fitojmë që është koalicioni koalicionin, grupimit të Berishës dhe partis Metës. U mundova ta së këtë pjesën e parë që thash nuk ka përqarje mm -hmm. dhe, dhe nuk ka largim. Ta vazhdojt e lërgjimi që të futem edhe të kjo pjesë. Që me largim që këta t'ikin dhe ndryshoj situata. Nuk ndohet kjo në politikë në qovë se ti modelet i shes, si modelet që nuk funksionojnë në demokrati, nana demokratike dhe si modelet këqia, rruga është për ti mund këto modele. Dhe njëndër të i pare të këtyre dy modeleve është manipulimi, asu që është dhe modeli i Zotit Rama. Po që fa ndohë? Në modelin e Zotit Basha dhe në modelin e Zotit Berisha më pas, që demokratë për e të ndurë në mund dhe patën shpresa për një ndryshim, ndodhë fenomeni i manipulimit votës. Nësa Zotit Rama i manipulimit votës në mënyrë të drejt për drejtë, Nërsa të rasti i Zotit Rama nuk funksionon, është një shkallë më e lartë e manipulimit, se manipulimi nuk ndodhë vetëm drejtë për drejtë. Manipulimi e opinionit është po aqë jo demokratikë, sa një manipulimi i votës në mënyrë drejtë për drejtë. Dhe Zotit Rama ka ndërtu një sistemi cili ndikon manipulim në forma të rëthorta. Zotit Rama nuk prek kutin, si që duhet në thonë këto, nuk prek votën të kutia. Nuk mund të verifikosht, dhe si nuk mund të... Si mundet, tani edhe Berisha tha do të ta mund më 14 maj dhe Boli, jo, jo unë un po them këtë, si ndovë manipulimi njërë, pasaj se si mundet është tem tjetër. Po manipulimi i Zotit Rama është në përmjet formave, jo të drejt për drejta si që pretendon Zotit Berisha, po është në përmjet form sistemi që a i kanë gretë. Dhe ne mi mundu të argumentojmë që një sistem mafioz oligarkik ka gjithë mjetët dhe rjetin në gjithë Shqipëri për të bërë deformimin e opinionit dhe për redhoj deformimi në rezultatit. Ndërsa kjo që pretendojnë këto që votat në kuti janë manipulu në këto mënyrat e, e, mund të ketë rase gjana shumë të vogla, po nuk janë rase të zbënë diferencen. Dhe rezultati 5, 500 vota, që Zotit Berisha, dhe në 100 e vota i Zotit Basha për zhjithet e kshilave bashkjak, të regon që Tash këto nuk janë forca që mund sielin partin demokratike ose rrujma që mund sielin partin demokratike pa, në pushtet. Pra, Berisha nuk e siel do të partin demokratike në pushtet. E të regon rezultati, partës, e tregon rezultati, këtë nuk ka nevoj të futemi më, më te. Dhe Berisha do të kishë pas seriositet dhe do të kishë pas sukses për kryimin e një frujme nëse do i rrinë strikt dhe do e, e respekton të kontratën njëmë dhjetë me demokratë për të arri bërë për dënë edhe për të kryu një frujme. Nuk e kryoj, sepse e pas një zhjithë matematike të bëjmë me i lirmetën... E të ojtoj kjo dë... me bashkimi me i lirmetën? Pa tjetë që bashkimi kemi me lirë medhen, ka d... ato kanë mëndu që nuk e dëmton, po i rritë votat. Nërsa ne kemi artikulu vazhdimisht, nuk është mledhe matematike, nuk funksionon matematikisht për lojë loj alianse, dhe për rrëdhoj do ketë rani votash, ne kemi thanë mërë të vazhdushme. Do ketër, partia demokratikë do kishë marë më shumë se 500.000 vota, sa Libriqa, nëse do, në do kishë qenë, në, në qenë i vetëm në, në këtë gare elektorale, jo bashkë me i lirëmeten. Ju mendonit se do kishë marë më shumë? Pa tjetër më shumë vota do kishë marë, sepse do kryon të besim që kuj ka ardhë me seriositet. Momentin që ti bashkëpunon me i lirëmeten dhe sullmon sistemin për mani, sistem që manipulon opinionin publik, dhe duke pas një manipulator në kratë, i pa besushëm. Shumë e thjeshtë. Po këto reagimet e një grupi deputetës aty duke njësu nga gazment bardhe, si shikonin partin demokratike zyrtare? Ta shi që ndodhë, këtu ka dy grupime. Uh -huh. Të dy grupimet kanë një tipar, thash edhe njerë, mos respektimin institucional, mos respektimin institucioneve dhe manipulimin, që e kanë vërtetu me fakte. Dhe zoti, ba zoti bardhi në këto momente që ne dëmën në, në që po flasim, po kërkon me këmgullje respektimin e regullave statutuarë. Po zoti basha, zoti basha dhe zoti gardi janë pikrisht ata që i kanë shkelin në mërët vazhdushme dhe i kanë bërë dë, këtë dëmë partinë demokratike. Dhe nuk mund të konsiderosh një shkelës të regullave si shpëtimtarin e caj partije duke vendosë regullat. Nuk, nuk funksionon kjo. Kështu që i Bardhi ka mëkate bashkë me këto tjert, ka të tjerë, kanë mëkate të mëdhaja në Partinë Demokratike pikërisht në deformimin e opinionit të demokratëve brenda PD-s dhe në në funksionimin institucional kësaj partie. Është qartë. Do lezi unë të lezu të falenderoj shumë për kohën, ishte kënaqësi do tjemi dhe er tjera. Falendere. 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 të jemi edhe herë tjetër. Faleminderit. Faleminderit për ndihmën.